dashur nxënës, mirë dita dhe mirë se erdhët në lëndën e gjuhës dhe letërsisë shqipe. Sot do të flasim për krijimtarinë letrare të Lazgush Paradecit. Sigurisht që orën e kaluar kemi folur për jetën dhe mendimin e tij për poezinë, kurse sot do të ndalemi tek disa vargje poetike për të parë analizën, temat, figurat dhe gjithçka që poetizoi Lazgush Paradeci në krijimtarinë e tij letrare. Dëgjim dhe shikim të këndshëm. E po të dashur nxënës, pra si që thash edhe në fillim të orës, pra sot do të flasim për poezinë e Lazgush Paradecit, pra krijimtarinë e tij letrare dhe më konkretisht do të analizojmë disa nga vargjet e tij të bukura, pra disa nga temat e poezisë, figurat e kështu me radhë. Sigurisht që për Lazgush Paradecin dhe veprën e tij kanë folur shumë studiues, ndërta Ibrahim Rugova, pastaj Sabri Hamiti e shumë shkrimtarë të tjerë, por mendimin më me peshë për këtë shkrimtar, mendimin më me peshë për këtë shkrimtar, sigurisht do të thotë që e ka dhënë teoricieni dhe kritiku i madh i letërsisë shqiptare Sabri Hamiti, një ndër teoricienët më të mirë në që ka hapësira shqiptare dhe më gjerë. Dhe sigurisht që këta studius kanë dhënë mendime shumë e peshë në analizën e poezive të këtij shkrimtari. Prandaj, Lazgush Paradeci na ka lënë neve dy libra të mëdha me poezi, Vallja e yjeve dhe Ylli i zemrës. Por, para se të dalim tek analiza e poezive të Lazgushit, të dashëm nxënës, është e udhës, pra që të kuptojmë se Lazgush Paradeci, duke qenë një shkrimtar i madh i letërsisë moderne shqiptare, solli një ndjeshmëri të re, solli një tematikë të re, solli një figurë të re. Andaj, është shkrimtari i parë në letërsinë moderne i cili bën një prerje mes letërsisë romantike dhe letërsisë modernizmit shqiptar. Çfarë do të thotë kjo prerje? Që Lazgushi solli risi dhe solli madje elemente që nuk janë përsëritur në asnjë shkollë letrare të mahershme. Prandaj, poezia e Lazgushit duhet të lexohet në sistemin e saj poetik-estetik, thot kritiku letrar Sabri Hamiti. Prandaj, të dashur nxënës, këto janë dy tekstet e Lazgush Paradecit. Po ta shikoni me vëmendje të dashur nxënës, do të vreni që kjo strukturë është e papërsëritshme në letërsinë shqiptare. Nuk keni lexuar parë ndoshta e dëgjuar që ndonjë poet i letërsisë sonë të ketë shkruar libra në sistemin poetik siç ka shkruar Lazgushi. Shikoni, Vallja e yjeve pra vitit 1933 dhe Ylli i zemrës i vitit 1937. Të dashur nxënës, këto janë dy libra që tham u botuan në Bukuresht, nën përkujdesin e shkrimtarit, pra poetit, prozatorit e madh shqiptar Mitrush Kutelit. Ti lexojmë një nga një, në vend parafjale, Zogiçive, Vallja e qiellit, Vallja e dherit, Vallja e yjve, Vallja e përjetësisë, Vallja e vdekjes, kur nuk ndjesh fare mirë. Të dashur nxënës, në librin e dytë, tematik, Ylli i zemrës, Vallja e yjve, Ylli i zemrës. Pra, vrehet një ndërlidhje e të dy strukturave, Vallja e qiellit, Zemra e qiellit. Vallja e qiellit, Zemra e dherit. Vallja e dherit, Zemra e jetës. Vallja e përjetësisë, Zemra e përjetësisë. Vallja e vdekjes, Zemra e vdekjes. Kur nuk ndjehesh fare mirë, kush ma njohu dhe mbushurin. Pra, të dashur nxënës, këto janë dy strukturat më të ndërlidhshme, me një strukturë të veçantë tematike, ideore dhe stilistike. Kurse ne në vijim, do të ndalemi në analizën e disa prej këtyre poezive që i kemi të paraqitura për brenda këtyre dy librave me strukturë kaq të ndërlidhshme tematike, ideore dhe stilistike. Të dashur nxënës, në librin e tij pra do të thotë Zogu i qiellve është një prej poezive antologjike në letërsinë shqiptare. Pse? Pra, kjo poezi ka një prerje që siç thamë edhe më herët, mes letërsisë romantike dhe letërsisë moderne. Të dashur nxënës, mjafton ta shikoni vargun me ngjyrë të kuqe, pra të tri vargjet dhe të shihni se çfarë fillon në këtë poezi do të thotë titulluar Zogi i qiellve. Vargjet: Këngë lashtë vjershëris, me pëlqyer çfarë pak. Do t'ja marrë që sot e tutje si bilbili pare vrak, që nga fundi vetë vetës do këndoj një mall të ri. Të dashur nxënës, këngë lashtë vjershëris, me pëlqyer çfarë pak. Në këtë varg Lazgushi bën një prerje, bën një shkputje nga letërsia romantike. Kush është varg kënga e lashtë? Sigurisht që kënga e lashtë do thotë është kënga e cila është kriju gjatë periudhës para kohës së Lazgushit. Mund të jetë kënga kreshnike, mund të jetë kënga romantike, mund të jetë vargu
i do thot për ju i letërsisë të vjetër. Mirë po, këngë lashtë e vjershërisë, këngë mëshme, me pëlqyer çfarë pak, por nuk i ka pëlqyer as gjush. Ky është mohimi, por mohimi estetik i vargut shqip, i vargut e vjetër dhe tash çfarë po thotë as gjush. Do të ja marr që sot të tutje si Bilbili para vrak. Bilbili është vet poeti, por është autori, është as gjush paradezi. Që nga fundi vetvetes do këndon një mall të ri. Pra fundi vetvetes është shpirti i tij, është zemra, malli i ri është. Kënga Pra është kërkesa për lindjen e një kongë të re, e një vargu të ri, pra e një estetike të re, duke përjashtuar, por vargun e vjetër si një varg do thotë ju estetik edhe si një varg do thotë i te i kaluar. Prandaj, kjo është thirrje për originalitet, pra është thirrje, është një këngë që e shpreh mënyrën e lindjes se si me lind poezia, deri në nivelin e përjetësisë, pra një poezi që ngritet nga niveli pra i jetës reale në nivelin e absolutës ose do thot përjetësisë. Prandaj, zogu këtu si figure simbolizon vetë poetin, Lazgushin, i cili është në tokë, prej nga e merë frymëzimin për këngën e re. Prandaj, frymëzimi rritet, duke njohur kanë fushat, malet, liçenet, bimet, lulet, e të tjera. Po, kjo është frymëzimi, kjo është rritja, do thot e vargut të Lazgushit. Prandaj, duke njohur fushat, malet, lulet, aty bëren frymëzimin, nga frymëzimi do thotë bëren dashuria, nga dashuria krijohet malli dhe malli do thotë e prodhon atë që quhet e pambërritshme. Prandaj, mu në fund të zemrës sote rritet fshehur dashuria. Pra, ku është mu në fund të zemrës sote, zemra do thotë yna, rritet fshehur dashuria. Kjo këngë rritet nga zjarri i brendshëm e shkon ka dielli e qielli. Pra, janë dy elemente do thotë të cilat e ben atë që quhet do thot dashuri. Me pas, e kena këngën pleqërishte. Cila është kënga pleqërishte? Sigurisht që kënga pleqërishte, por është kënga e mëshme, adhëtare, shqiptare. Lazgushi krijimin e vet e mbështet në katër figura elementare të dashur nxënës: në qiellin, dheun, ajrin e zjarrin. Sigurisht që ky është një ndikim i madh në filozofinë e Platonit, në filozofinë e Aristotelit, me konkretisht në filozofinë antike greke, për nga do thot i merë edhe katër figurat elementare. Dhe të shikojna, o këngë pleqërishte, ti vjersh e vendit tem. Pra, në vargun e parë, duket këngë lashtë e vjershëris me pëlqejo që fare pak. Tash në vargun e fillim të dashur nxënës, në vargun pasus, o këngë pleqërishte, ti vjersh e vendit tem. Kjo është kënga traditës, pra kënga e dhëut, e cila nis në kasull, në mal, e pastaj me dhembje me rënkim, zemre ngritet lartë. Ku ngritet? Sa që nga lartësia ku vate fluturoj, me sulm e ulërim këputet si përrej. Pra, vargu niset nga toka, fluturon në qiell dhe përsëri do të nga qiell e bie parë. Pra, kjo është hapësira tokë-qiell ku Lazgushi e krijon vargun estetik, e kërkon do të thonë atë që është e pamundur, pra mes tokës edhe qiellit. Pra, dy boshtet e dy antipodet e kësaj jete për ta prodhuar vargun më të bukur estetik. Prandaj, kënga pleqërishte, sigurisht do të thotë e vendit tema, poezit bi Paradeci, Dremit Liçeri dhe Zemra Liçerit janë poezit e vendlinjes, pra janë poezit e atëdheu të dashur të tina, ku ky ja kushton me plot nostalgji dhe në këto poezi, sigurisht që do të thotë kemi lojën e dramës së njohjes dhe vetënjohjes poetike me shpirtin e vendit. Pra, këto poezi e japin dramën e bukur shpirtënore të poetit, duke identifiku me atë dhejën e ti, me vendin, me cilin, me Paradecin, me Liçerin, dhe sigurisht me zemrën e Liçerit, me dashurin, me atë dhejën e ti. Prandaj, në këto vargje, sigurisht të dashën nxënës, pra po e vreni, këto vargje, pra jepin një element shumë të rëndësishëm, elementin e jashtëm dhe atë të brendshëm, duke nisur udhtimin mes për mes në Shqipëri, drini plake i përmalshëm, po bërën prej shëndaumi. Pra, shikonit e do shumë nxënës, se si paracitet në këto vargje elementi, pra bota e jashtme, shfaqja e jashtme, me trazimet e brendshme shpirtërore. Pra, këtu kena një trazim të brendshme shpirtërore të Lazgush Paradecit, dhe një pamje të jashtme, Paradeci, Liçeni, zemra Liçenit, dhe përmallimin, drinin, plakjen, pra, ona e jashtme dhe trazimi i tij do të të shpirtëror. Drini plak, këtu është vetë Lazgushi, i përmallshëm, pra i përmallum për atë dheun e tij. Pra kontrasti mes të jashtmes dhe të brendshmes. Të dashur nxënës, Lazgushi sigurisht që ka shkruar poezi të bukura edhe për atë dheun, për Shqipnin. Gjuha e zjarrit, na infrashri,
marshi i djalëris, e fundit mërzitje, bjen telat, qumbu shmali, ku e hem një gjuhën Shqipe, dhe të shojmë se qëfar vargjesh ka kryu lasgushi për gjuhën tonë. Gjuha, shpirti kombit, që ka lën duke kënduar. Pra, esenca, themeli, e rëndësishmja, idealja, gjuha, shpirti kombit. Pra, me cilën identifikohet atë dhejën, identifikohet etnia, Shqipnia, Shqiptarësia, si që do të thështë Sami Frashin e veprën e ti, Shqipëria që ka qenë që është dhe që do të betë. Gjuha, zjarë ku djegë me dritë një mendimi frimzuar. Gjuha, afsh i gjallë i jetës. Shpat e ndritur e liris. Gjuha, yll i vjershëris. Gjuha, verbi perendis. Pra, këto janë vargjet më të bukura që ka kushtuar Sami Frashit për poetit pra të shqiptarve, cilin vet lasgushi e kishte model në krijimin e vargut të tij poetik. Pra, shikoni se si del trajta e gjuhës shqipe, si shpirt, si zjarr, si afsh edhe syll. Po të ndalemi në këto vargje të dashur nxënës, mund të themi që metafora e parë, shpirti kombit, pa cilin pra kombi nuk ka jetë, kur thuhet o shpirt, a mundet njeriu me jetu edhe me levru pa shpirt? Ne, absolutisht jo. Prandaj, shpirti i kombit është gjuha, po e humbem këtë shpirt, e humbim etnin, po e ngjallim këtë shpirt, e ngjallim njerëzin. Prandaj, nuk bëhet pa shpirtin e kombit. Dhe është e para, vetëm një mendje lasgushiane ka mundur të rendit këto figurat e bukra. Zjarë ku djegë, pra është zjarë që përvlen, pra afshi, dashnia, molli për to, për ta folur, për ta përjetuar, pra na djegë si zjarë për brenda. Sigurisht që ata cilë, në atyre cilëve ka munguar gjuha, komunikimi, në gjuhën e tyre om, sigurisht janë djegur për ta pozër, por ne të dashur nxënës dhe ju si domas, kur vini në shkollë, sigurisht që u djegë nga brenda për ta këndu gjuhën tuaj, për ta dashuruar, për t'i mësuar do të thotë ato shkrunjat e bukura që do të thotë ne kemi mësuar me mjaft dashuri dhe me mjaft finesë të ullë. Afsh i gjallë, pra gjuha nuk është vetëm zjarë që djegë, është edhe afsh, pra cilin e dashurujna me plët qenjën tonë, shpot e ndritur e liris, pra liria është element thelpsur i gjuhës, gjuha dhe liria nuk bëjnë pa njëra tjetërën, prandaj shpot po thotë e ndritur e liris, e shqiptaris, e Shqipnis, yll i vjershëris, yll, në cilin, ne dhe thot në yll, ne identifikohemi, pra, figur është metafor e pjesës e figurës kozmike, pra, yllit, që është element i ndriçimit, që është element i përparimit, dhe që shenë në cilin dhe thot ne na u tregohet rruga e ndjekjes se hapave të parë, pra, ylli ka disa simbolika në këtë rast, pra, gjuha është yll, ku ndriçan, tregon shenja dhe do tëtë kozmosi në të cilën do tëtë ne paraqisim dashurin për këte element. Verb i perendis, Naim Frashit, pra kjo poezi, është kushtu Naim Frashit, pra dhe mundit e ti për gjuhën Shqipe. Të dashur nxënës, lasgushi përveç atdhejut, përveç vendinjes, sigurisht që i ka kënduar edhe dashuris. Një prej temave më të mdha, një prej temave më të rëndësishme në letërsin shqiptare dhe sigurisht që për lasgushin, kënga e dashnis, përben elementin me qënësur, me ideor, pse, sepse dhe vetë lasgushi thashte në mendimet e ti, nuk ka lirik të madhe pa dashurin, pra nuk ka poezi nëse s'ka dashni, i bjen që dashnia për te është teza ku a i shprej dhe thot mendimet, ku a i shprej pikpamjet e ti. Prandaj, edhe thot, unë besoj në dashurin, më shumë me kanë të rënditur në jetë dashuria, më shumë me ka gëzuar dashuria, shikani të dashur nxënës. Besa, pra fjallë edhe, unë besoj në dashurin. Pra në kuptimin, si ndjen e fuqishme shpirtnore. Por dashuria këtu nuk është vetëm kuptimin e atdhejt. Këtu dashurita zbret nga rofshja dhetar në rofshin emocional të gruas, motres dhe vashës. Për shembull, më shumë e ka të rënditur në jetë dashuria. Sigurisht që është fjalla për ndonjë dashuri, me ndojë të ti të cilën dhe thot nuk e ka realizuar si dhët, ose me shumë e ka gëzuar dashuria, pra, cilë është a individ që nuk gëzohet kur në shpirtin e ti mbillet dashuri. Nuk ka njëri që nuk gëzohet pra nga dashuria. Të shojmë se si këndohet dashuria në poezinë e lasgushit. Dashuria nga lasgushi këndohet si pas traditës populore, pra si pas moralit të vendit. Sigurisht që lasgushi ka parasysh që morali shqiptar i kërkon dhe thot edhe
trajtesat për dashurin brenda elementit dhe kodit moral. Kroj fshatit ton, ujt e kulluar, gjburburën nga malet, duke murmurë. Shka njës të dashur në zeres, sa vargi bukur për krojet shqiptare, ha? Kroj fshatit ton, ujt e kulluar, gjburburën nga mali, duke murmurua, sa bukur. Dhe, balad, ne përmjet dy kryp protagonizve, trimit edhe vashës. I kena këty vashën edhe trimin, që shkojnë për të marur ujë të kroj shqiptar, dhe aty takuhet të thot vasha me trimin shqiptar. Por vasha ka një moral tepër tradicional. Nuk e ngrit kokën, kurse djali jep shenjë se ai po e dashuron. Dhe nëpërmjet vargjeve të tilla, lazgushi na tregon edhe krenarinë e vashës shqiptare. Shikoni sa bukur të dashur nxënës e përshkruan. Thot, sy gjumashe me shikim të përmbysur për dhej. Pra, elementi gjumit tek vashat shqiptare që flenë shumë, me shikim të përmbysur për dhej, që jep elementin e moralit të tyre dhe të për të madhë. Edhe bel hol këputur. Pra, në aspektin estetik, bel hol këputur, pra, pamja e jashtë me fizike e vashës shqiptare që duket e drejt për si Selvi. Por, lazgushi nuk e krasën me Selvin, por thot, shikoni që shëgjen vargun e bukur, pa pas nevoj me krasu. Bel hol këputur, sy gjumashe dhe me shikim të përmbysur për dhej. Të dashur nxënës, vasha në poezinë e lazgushit është motër, është shoqe, është edhe gru, kurse relacioni me te bëhet me flak zjarë, që shënjën një nivel të lartë të emocionalitetit. Prandaj, dashuria është plot fshehtësi, thot lazgushi, është laftari dhe është plot embelsi vrerore. Pra, motër, shoqe, grua, dhe lidhja me te e prodhon flakën, zjarën, elemente të tjera. Pra, kush nuk digjet për motrën e ti, kush nuk digjet pra nga dashuria e gruas e ti, dhe kush nuk digjet për shoqen e ti. Pra, zjarë, flak, sigurisht që këtu e në dy sinonime mrena kësaj, pra, dhe thot, flak sigurisht dhe thot, e kena mund themi për motër, shoqe, dhe sigurisht që zjarë, dhe thot, mund tjetë përvelus në relacionin, dhe thot, e gruas. Pra ndaj, mali pashuar i dashuris, shika bel hol këputur, sy gjumashe dhe me shikim të përmbysur për dhej. Pra, në elementin e parë është paraqitur estetike e vashës shqiptare, në të dytin elementi përtacis dhe në të tretin është paraqitur elementi i moralit me shikim të përmbysur për dhej. Vdekja e përjetësia, të dashur nxënës, lazgushi është kujdesur që në poezinë e tij ta trajtoj edhe vdekjen, edhe elementin, dhe të dashur nxënës, askush më mirë se sa lazgushi nuk e paraqet elementin e përjetësisë vdekjes. Të dashur nxënës, ne të gjithë një ditë do të vdesim, por shiko se si lazgushi e ka këtë ballafaqim me vdekjen. Lazgushi thot, mundja vdekjes nuk bën duke ikur, por duke u ballafaquar me të. Nxënës të dashur, fëmijë të dashur, të gjithë ne i friksohemi vdekjes, por a duhet të ikim nga jo? Sigurisht se ne nuk duhet mund të ikim nga vdekja, por është e udhës të qëndrojmë dhe të ballafaquohemi me të. Sepse, e si arrijet mundja vdekjes, të dashur nxënës, mundja vdekjes e arrijet në aktin me sublim, poetik në përmjet krijimit, e ky krijim sjell pavdekësinë. Çka do të dashur nxënës? Njerëzit të gjithë do të vdesin një ditë, por ajo që i mban të gjallë, ajo që i mban të palkundur, është vepra tyre. Pra ne një ditë mund të dhe të mos jemi, por mbesin vepra tona, mbetit krijimi ynë, prandaj lazgushi thotë, pavdekësinë sjell vetëm vepra, pro krimtaria jonë, kurse jeta jonë, sigurisht që një ditë trupa tonë, edhe do t'jenë në dhej, por do të mbesim të gjallë, përjetësisht, me të bema tona, me gjurmë tona, me shenja tona, prandaj të doshën nxënës, jeta është të shkurtër, të bejmë më të mire në mundshëm, që pas vetës të lejmë gjurmë e krimit, të lejmë punën e mirë, të lejmë fjallën e mirë, fjallën e bukur, sepse, si pas lezgushit, vetëm krimi e sjell pavdekësinë dhe asgjë tjetër. Dhe kemi tri poezi që i kushtohen ciklit të vdekjes dhe përjetësisë. Zemra e vdekjes, Gjeniu i anijes, Lundra dhe flamuri, përjetësia dhe vdekja në sitit. Të dashur nxënës, këto ishin poezi të ciklit filozofik. Por ne në fund e kemi edhe testamentin poetik të lazgush paradisit. Të dashur nxënës, vini re në këtë vargje. Lazgushi, vargu i tij, ne na sjell edhe elementin etik, elementin moral, elementin e komunikimit. Sigurisht që në pjesën e parë, ne tham të dashur nxënës, se Lazgush Paradeci ishte kritikuar, disa e këshin
vu në pikpytje artin e ti, por kishte shumë edhe që këshin lavdruar. Mandje kishte nga ta, të cilët do thotë po e atakonin pa asnjë lloj arsyetimi, vetëm me vetëm se ky ishte një poet i madh. Prandaj në testamentin e tij poetik është testamenti më universal për të gjithë ne dhe ata që vinë, pra breznit pas nesh, se si të sillemi në komunikimet e tjera. Shikoni të dashur nxënës se çfarë thot Lazgushi kur dikush e kritikon ose atakon. Por në këtë mes ne do ta marrim edhe për jetën tonë personale. Si do t'i përgjigjemi ne kur dikush na kritikon? Sigurisht ne nuk do guxojmë ti përgjigjemi me gjuhën e tyre, sepse mund jetë arrogante. Sigurisht ne nuk guxojmë ti përgjigjemi me gjuhë fyse. Por se si duhet të komunikojmë me të tjerët kur na kritikojnë, na tregon Lazgushi me testamentin e tij poetik. Gjerë me sot thot, shumë veta kanë shkuar kundër meje. Shumë veta me kanë shkuar. Kanë shkuar kundër meje. Asnjëherë s'jam përgjigjur. Poeti nuk përgjigjet. Poeti bën veprën. Vepra le të flas, po të mos flas ajo, poeti s'ka ç'të thot. Shikoni të dashur nxënës, asnjëherë në jetën e tij Lazgushi nuk e ka kritikuar asken. Pra, ne si duhet ta kritikojmë tjetër me punën tonë? Pra ne duhet të punojmë. Pra, vepra flet, po të mos flasin veprat të dashur nxënës. Çfarë roli kanë fjalët? Andaj ne duhet të flasim me veprat tona, jo me fjalën tonë, por me dëmat tona, pra me gjurmët tona. Prandaj atakimet ndaj Lazgushit kishin vazhduar edhe pas këtij testamenti, derisa Lazgushi përsëri ishte përgjigjur me vargun e tij poetik. Ju me lini të flason, t'ju them fjalë vjershërie, në bonacën e furtun, te këndoj si me kahije, mund pa fund për artë magjie. Dhe me këte, Lazgushi e kishte mbyll, dhe thot, krimtarin e ti, pra testamentin e ti, por, të dashur nxërës, ky është testamenti më i bukur, që na mundëson neve, që na bën neve, të mendojmë se si do të komunikojmë, se si do të kritikojmë, se si do të kundërvihemi në raport me ata që na kritikojnë për punën tonë. Pra, ne vetëm me punë, me mund dhe djerës, mund të tregojmë të tjerëve se kush jemi ne dhe asnjëherë me fjalime dhe me ofendime të ndryshme. Prandaj, të dashur nxënës, kaq kishim sot për poezinë e Lazgush Paradezit, kurse detyrë shtëpie, keni një detyrë, analizoni vargjet në të cilat shprehet botkuptimi i Lazgushit për krijimin si vetflim i vetëdijshëm. Pra, keni me lexu vargjet Vdekja në Sitit dhe keni me pa aty vetflimin si vetëdije e poetit. Pra, keni me analizu vargjet pra të cilat flasin për vetflimin, por natyrisht si vetëdije. Të dashur nxënës, kaq kishim për krijimtarinë letrare të Lazgushit. Sigurisht që për poezinë e Lazgushit ka çka të flitet, analizohet e debatohet, por ne, për shkak të hapësirës kohore, do të ndalemi vetëm me këtë pjesë. Andaj, ju mund të hulumtani, të lexoni dhe analizoni poezitë e Lazgushit nga krijimtaria e tij poetike. Sigurisht që do të gjeni vargjet më të bukura, estetike, të dashurisë, të vendlindjes, të vdekjes, të bukurës, pra të gjitha vargjet, të gjitha tematikat. Andaj, unë ju sugjeroj që ti lexoni të paktën disa nga poezitë e tij dhe të shihni se cili është efekti estetik dhe artistik i këtyre poezive. Deri në nisitë e radhës, ditën e mirë dhe mirëmbetje.